Mirëmëngjesi, miq të Klan Kosovës. Nga sot në orën 10 do të hapet panairi ndërtimtarisë, është panairi ExpoCos, mirëpo që thirret porta e Ballkanit dhe do të mbahet deri të shtunën. Është panairi më i madh i kësaj fushe që mbledh do të thotë drejtuesës e biznese të ndërtimtarisë jo vetëm të rajonit, por të të gjitha shteteve të Ballkanit. Më shumë detaje na jep organizatori Bekim Gjafa që e kemi në studio. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe zoti Gjafa. Mirëmëngjes. Jeni gati për të hapur panairin? Irin tamam në orën 10, është edicioni 16, sigurisht që me që nuk është hera e parë, sigurisht që jeni gjitha gati dhe tashmë edhe mysafirët kanë ardhur. Pa tjetër, përgatitjet janë përfunduar mbrëmë, panairi do hapet në orën 10, dhe them që po sjell këtë vetërisi për bizneset e Kosovës, sjell biznese të shumta nga Ballkani kryesisht, por janë edhe disa them produkte inovative dhe teknologji inovacione nga vendet e EU-s, të cilat po shfrytëzojnë tani më panajerën ExpoCos për të hyrë në tregun e Ballkanit. Po, edhe thamë që është edicioni 16, mirë po pritit e juja me që është edicioni 16, janë me më shumë pjesëmarrës në këtë panajrë krasuar me panajrët e kaluara. Ta në them drejtë, numri pjesëmarrës e lëviz, them prej vitin vetë, mund tjetë plus 10, minus 10 nga vitin e vetë, por kjo është më pak e rëndësishme në raport me atë që rujtja traditës e panajrët është planifikimi i këti vend në gjitha agendat e bizneseve të Ballkanit dhe të gjitha atyre qeverive që janë në Ballkan, cilat në organizime grupore të tyre e kanë identifiku panajirin ExpoCos si një port, vërtet një port, ku mund të hyhet për mesaj në tregun e Ballkanit. Dhe tani kjo për e merë një diapazon edhe ma të gjerë, tani edhe bizneset e EU-s për shofin që ExpoCos i ma do tjeta e piknisja për të shtri në tregun e Ballkanit. Dhe kjo për ndodhë në Prishtinë dhe kjo është një gjë shumë e mirë që ne në banë. Ju edhe keni quajtur porta e Ballkanit, do të të si një lojë. Pikrisht, do të të kjo është slogani që ne kemi promovu. Kjo ka qenë dëshira jonë që ta sjellim ExpoCos në një pikë takim që vërtet të meriton të jetë porta e Ballkanit dhe kjo ka ndodhur tani më për vitin e 16. Po, dhe po e dim do të që është panajir i ndërtimtarisë që marrin pjesë do të të biznese, mirë po a prea shtonë, a mund të ketë edhe të fushave të ndryshme të tjera? Po, ExpoCos ne kemi ndërlidhë dhe është fokusi kryesor është produktet të ndërtimit, pa dyshim edhe pjesa është edhe energjisë. Për ndërtimin, do të edhe energjia. Edhe energjia, tani këto dy elemente kanë lidhë shmëri shumë njëra me tjetër, pastaj për të realizu ndërtimin dhe për të realizu projekte energetike duhen edhe makinerit, kështu që është ndërtim energji edhe makineri. Dhe të kjo është programi pa në jërët ExpoCos dhe po i shërben mirë me të ndrejtën këtyre tri fushave. Po, dhe në vitet e kaluara ka qenë po ashtu i ndërtimtaris, apo gjdo vit ka një fush të caktuar? Po, në aspektin e programet ekspozuës nuk ka pësu ndryshime. Vetëm ndryshime janë që ne për gjdo vit rifreskojme aktivitete paralele, me forume paralele gjatë panajirit, me ligjerata të ekspertve të ndryshme që ndodhen gjatë panajirit, për cilët trendet më të fundit këtyre tri industrive. Po, mirë po qëka e veqon krasuar me panajirët 15 vitet, do të thotë 15 panajirët e kaluara? Po, e veqan të atë mund them si vjetë është që kemi produkte më shumë vendore dhe janë produkte cilat po prodhohen tani në Kosovë, cilat nuk kanë qenë të kaluarët. Kaluarën ka dominu në përqindjet male produktet e importit, qoftë për mes kompanive direkta, apo për mes kompanive tregtare tona. Veçan tjetër është që pjesëmarja produkteve që prodhohen në Shqipëri është në rritje. Dhe të përbat një lidhje të regu të prodhuzve vendorë të Kosovës dhe të Shqipërisë pëndodhë në ExpoCos. Dveçanta tjera janë natyrisht që në panajer kemi organizu edhe disa prezentime që do t'ju dedikohen ingjenierve të ri, studentve të ri të ndërtimtarisë të arkitekturës, cilët mund të njifën me produktet e fundit që i përdorë Evropa. Thjesht ExpoCos është tani më, jo vetëm port për me hy në Ballkan, për me shfrytzu, për moshtri në Ballkan në bizneset, por është edhe një lloj port, një lloj akademie, ku të gjithë mund të marrë në një uri dhe të zhvillojnë një uri të tyre mbi këta tre sektorë. Po, dhe sa pjesëmarës do t'jenë në total? Nuk flasë për vizitorët, mirë po pjesëmarës që do t'jenë për 3 ditë? Presim që numri
themi pjesëmarrësve të kaloj 10.000 vizitor profesionist, pastaj është edhe numri atyre vizitorëve publik që ne i quajmë që janë qytetarë të rëndon për çështje kurreshje, mund të vinë shohin panajirin, por këta që ne do të regjistrojmë janë vizitorë profesionistë, mendojmë që do të kalojë numrin 10.000. Po, ndërka që jo vendas, prodhues dhe thotë që nuk janë vendorë, mirë po që vinë qoftë nga vendet e rajonit, mirë po në përgjithsi nga vendet e Ballkanit, sa ka të tilë? Ka shumë, janë vinë kompani nga Greqia, janë kompani të Maqedonisë, ashtë të Shqipërisë, ka kompani të Serbisë, ka kompani Belgi, pastaj kemi edhe kompani të Holandës, kemi kompani Gjermane, është numëri madhe të tyre që janë pjesë. Sa të rëndësishme janë organizimet e tila, sidomos në këtë fushën e ndërtimtarisë dhe energjisë? Tani them drejten, panajiri është mënyra, them një prej mënyrave më të para që ka lindë dhe më të vetme dhe më efikase për të kriju lidhjen mes bizneseve. Kur ke produkt, ke prodhuj produkt dhe mënyra për me hynë treg, do të duhet shfrytëzosh një port e cila ka një frekuentim të prodhuesve, të blerzve, të qytetarve të rëndon, të ekspertve, dhe port më e mirë sësa një panajeri profesionalizum e një fushët saktume për të qasën te, për të hynë te, për të fillu me te, nuk ka. Kështë që ne po zhvillojmë, e kemi në prej vitit 2009, kjo është i aprovum si panajiri më i madhë në Ballkan, është certifiku në UFI, dhe normalisht në vitin 2013-2014, për shkak të çështjeve dhe politike, ka ra pak ajo pjesëmarrjes të organizime shtetërore që kanë qenë me buxhete shtetërore të shtetet caktume, sepse është pasin edhe pasigurie, por dan nga dalë për i kthehet ajo. Po, dhe thatë që deri të shtunën të zotë është panajiri dhe mbahet në salën e kuqe, në Prishtinë, në palatin e rinis, mirë po pse nuk është organizuar në rrethinën e Prishtinës, ku tashme po organizohen panajirët? Në ndonjë në Shkabe, në qenë? Është vend më i përshtatshëm, nuk keni dashtë, ikni nga qendra e qytetit për shkak, sepse vizitorët janë në numër më të madhë kur organizohet aty, apo që është atyre? Jo vetëm, në ende, është enigmë menaxhimi asaj qendra atje në Shkabaj, mënyra se si i është dhënë dikujt menaxhojme të është komplet enigmë për ne dhe për publikon, pyetje shumë e mirë që e bëni, sepse është një punë për gazetarinë holumtuese, me bëni holumtim mas pare se qysh ka filluar projekt, si është ndërtu atje, pastaj kur është ndërtu, është finalizu, a është bëni pranim teknik i tij, dhe mas kësaj se si ju ka... Po, dhe ju mendoni që nuk i plotëson kushtet të tanë? Absolut nuk plotëson kushtet as minimale, menaxhimi i tyre pastaj prej që është lëshur në formën qysh menaxhohet, pse e menaxhon për OEK, Oda Ekonomike Kosovës, me qëfar marveshje ka marrë prej ministrisë, dhe me qëfar marveshje ju lejohet atyre, me ju japë shfrytëzim tjerve, këto e në disa qështje që dhe duhet të lëmëtojnë. Pa asisht kësaj, panajirët e kove të fundit, dhe gjithmonë janë bajtur atë për këtë arsye ju pës. Ne s'kemi kalu asë njëherë, ne i bajmë 17 vite në treg dhe... Po, është rendi përshtatëshëm palat i rin Tani për tani është me i përshtashëm se saj atje. A është një lokacion e cili ende nuk ka reputacion për panajire dhe nuk e besoj që do të ndërtoj. Si infrastrukturë rrëthe për qarkë nuk plëcan asë një kriter për objekt panajire. Kështu që nëse kjo do të ndohë që do të ndryshohet, do të zhvillohet aje pjesë, do të ndryshohet mënyra menaxhimit aje pjesë, ne sigurisht që do të kalohem atje. Jeni ndihmuar në organizim nga ndonjë prej institucioneve? Ne kemi shumë partner dhe miq të mbranshëm dhe të jashtëm, cilët jemi permanent në koordinim dhe në bashkëpunim me ta dhe funksionojmë mjaft mirë që 17 vite. Po, dhe e dim që ju shpesh bëni organizimet të tila, cili panajir mund tjeti radhës pas këti? Panajir i radhës është panajir i agrokos, është fushë e agrobiznesit, ushqimit dhe pijë, edhe i bën 17 vite si vjetë në tetor. Pasa ko është do tjetaj? Tetor 20-22 tetor. Mirë po kjo është koha më përshtatshme për këta, për panajirin e ndërtimtarisë? Ta shfillosh sezonën ndërtimit dhe pikërisht kjo është arsyeja pse ndodhaj në maj. E qartë. Faleminderit shumë, zoti Gjafa, që ishe pjesë e programit të mëngjesit dhe këto informacione. Të presim numrin e vizitorve, ndoshta do të ketë numër më të madh, me që është viti 17, ose më fali, 16 e ky, dhe organizimi sigurisht është më i mirë se viteve të kaluara. Faleminderit juve. Faleminderit edhe njerë. Faleminderit dhe juve për vëmendje, ritakojmë nesër.